Dy sulme masive në një javë në Serbi, eksperti, një në dy familje kanë armë, nxisin fëmijët me urrejtje ndaj popujve të tjerë. Serbia është tronditur këtë javë nga dy masakrat përgjakshme që i morën jetën 17 personave dhe lanë të plagosur 10 të tjerë. Kujtojmë se para 4 ditësh një 14 vjeçar vrau me armë zjarrit 8 nxënës dhe rrojën e shkollës, ndërsa la të plagosur 6 nxënës të tjerë si dhe mësuesen e historisë. Ndërsa dy ditë më parë, një 21 vjeçar vrau me armë zjarri 8 persona dhe ka plagosur 14 të tjerë. Pas dy sulmeve të përgjakshme, qeveria serbe u shpreh se do të marrë masat që të ashpërsoj ligjin për mbajtjen e armëve në vend. Në lidhje me dy rastet e fundit, ka folur edhe eksperti i sigurisë Bedri Elezi në një intervistë për mediat, ai tha se një në dy familje në Serbi kanë armë në shtëpi, zakonisht kalashnikov. Ai tha se është e zakonshme në familjet serbe që fëmijët të inkurajohen të mësojnë përdorimin e armëve dhe sipas tij ata nxiten që t'i urejnë popujt e tjerë. Serbët janë në vazhdimësi, janë inkurajuar për ushtrim dhune përdorim të armëve dhe e kam bërë në shtetet balkanike. Kjo lloj bisede është mbajtur në familjet e tyre dhe sot nëse ju dëgjoni biseda private apo hulumtime që janë bërë, serbët në familje inkurajojnë për posedim të armëve fëmijët e tyre, i nxisin me urrejtje ndaj popujve të tjerë në Ballkan dhe kjo bën që çdo qytetar ta konsiderojë të rëndësishme armën. Ne kemi informacione se çdo e dyta familje mund të ketë në posedim një armë zjarri, sidomos armë zjarri automatik apo kalashnikov. Përdorimet e tyre konsiderojnë siç kanë barinë të shkopin, ka thënë eksperti Elezi.